Tash sa kohë pat pa me sy. Nga Florian Shkoza. Tash sa kohë pat pa me sy. Si mund durova së vetë se di. E din zemra se shumë ka vujt. Sa më thanë kur s'ka me mujt. E din vetë koha si më ka kalu. E din trupi sa i ke mungu. E din buza që më është tharë. E din syri që nuk të ka parë. A thunë ndodhë për një të gja. Se dhe ti ke mal me mpa. A thu dhe ti ke vujtë si unë, apo ndoshta edhe më shumë. A ti pyesim njëherë zemrat, a kam pas munges për emrat. A ti pyesim njëherë dhe sytë, a pajtohen me shikim të dytë. A ti pyesim kohën e shkuar, sa jemi ndezur e si jemi shuar. A mund të pyesim Perëndin, a gjejmë falje për dashurinë.